Plot 258 kg lënd narkotike të llojit marihuane janë konfiskuar nga policia e Kosovës. 7 persona janë arrestuar, në mesin e tyre 5 shqiptar të Kosovës dhe 2 serb. Përveç substancës narkotike janë gjetur edhe 7 armë të llojeve të ndryshme. Sasia e rreth 258 kg marihuane është sekuestruar në pikën kufitare në Merdar. Vetëm për 10 ditët e fundit, më shumë se 600 kg marihuane janë konfiskuar dhe janë arrestuar një numër i madh personash, pjesëtar të një rrjetje të krimit organizuar. Këti operacioni ka paraprirë një punë hetimore dhe operative nga Drejtoria e Trafikimit të Lëndëve Narkotike. Sasia e lëndës narkotike ishte fshehur në një ekskavator, deklaruan burimet të policisë së Kosovës. Sipas ministrit të Brendshëm Bajram Rexhepi, këto shifra do të jepen edhe Komisionit Evropian për punë të brendshme në mënyrë që të jenë të informuar me luftimin e krimit organizuar në Kosovë.